Çdo vit 13 të martët e Shna Ndout i bashkojnë besimtarët katolik të gruemirës në rënojat e kishës së Shënxhonit në Rrash Kullaj, që i përkasin shekullit të 12, bashkimin e lutje për ta ashtë i veçantë, e aq më shumë në periullën të cilën po kalojmë si pasojë e pandemisë COVID-19. Në predikimin e tij Dom Nikolin Sheldia u ndal tek marrëdhënia që duhet kemi me njëri tjetrin, duke ndjekur shembullin e Jezusit. Jezusi na kërkon që të duim Atin. Po nëse ne nuk duim njëri tjetrin, si kana me dasht Atin? Pra, Zoti na jep forcë, na jep momentin ku ne të pajtohemi me ta, ku ne të kërkojmë falje, ku ne të duim njëri tjetrin, ku ne të rrim afër njëri tjetrit. Kjo kohë ndryshoi edhe rrjedhën e jetës, prandaj kleriku Sheldia u kujdes të kujtoj banorve se sa pandemia po fatkeqësitë e tjera ka kaluar kjo kishë, por besimi mbetet gjithmonë më i fort. Kjo kishë shumë shekullore, kush e di se sa pandemi të ndryshme ka kalu, kush e di se sa vujtit ka kalu, po mi muret e rënojët e kësaj kishë vjetër që ndonë kryqi, kryqi që është jeta, kryqi që është ringjallja, kryqi që është Zoti i cili dha jetën për gjithë secilin prej nesh, që ne të kemi jetën e Zotin, që ne të marrim pjesë në Zotin, që ne të ushqehemi me bukën qëllore që është trupi dhe gjaku i Krishtit. Në fund ai kërkoi që të jemi më të bashkuar me familjet dhe muajt që kaluam së bashku të kenë shërbyer për një reflektim tek secili prej nesh. Të bashkuam në lutje, bashkuam me njëri tjetrin, duhet që të kapërcejmë shumë vështërsi. Duhet që të japim një kujdes të veçantë familjeve tona. Duhet që të kujdesimi për jetën tonë shpirtënore. Duhet të kapërcejmë disa tundime që edhe shekulli na jep. Sot është një botë e pak e marrakosur, një botë që është dhënë mbas shumë shfrenimesh. Po të mësojmë të sjellim Zotin në jetën tonë. Të kërkojmë Zotit atë hirë që kërkuim edhe partë tonë, që kërkuim edhe na, që t'jemi zbashkut me Zotin për të ecë shtigjeve të reja që Zotin na thret. Historia mia vjeçare bëri që kjo kishë kaloi mes peripecive të mëdha, ku çdo pushtues që erdhi në territorin shqiptar tentoi përvetësimin e saj. Fatmirësisht, stuhive u rezistoi, madje edhe dorës shkatrimtare të regjimit komunist. Sot një pjesë rënojave të saj janë një këmban alarmi për institucionet që e shpallën monument kulture, por nuk bën asgjë më tej për restaurimin e saj dhe kthimin e identitet, për te i vlerave historiko-kulturore që ajo mbartë.